Miq, mirëmëngjes, mirë se erdhët në program. Mirë se erdhët dhe sot në ABC-n e mëngjesit. Startojmë kështu pjesën e dytë të programit, nga ky moment deri në orën 11, pa pak minuta, si gjithmonë. Do jeni në shoqërinë time të ftuarve të mi, po pa diskutim, edhe të Florencës. Sigurisht që si çdo ditë tjetër dhe sot do të gatuajmë, do të sjellim recetat tona, të cilat janë shumë të shijshme, por mbi të gjitha janë të thjeshta për të realizuar, se në fund fundit ky është edhe qëllimi që rubrika jon e gatimit ka. Më pas, do të kemi në fakt një rubrike cila, ose më sakt, do të zhvillojmë pra një bised, e cila do i shërbej shumë zonjave që janë duke na ndjekur, kështu që vëmendje të madhe, sepse me mjeshtrin Olti Shulla, që do ta kemi në studio në pjesën e dytë të programit, do t'ju tregojmë disa tipse, si quhen në zhargon tashmë, ose disa sekretet të vogla, disa mënyra se si të rregulloni, e kam me zonjat, sot e kam totalisht me zonjat, flokët dhe element të tjerë të make-upit, të cilat janë për 5 minuta, pra se si të rregulloni shumë shpejt. Ne meshkujt e dim her pas here se çvuajm kur presim zonjat tona, kur duam të dalim nga shtëpia sa bën ato gati dhe zgjatet ndonjëherë më shumë minutazhi sa lyhen, sa rregullohen, kështu që vlen për të dyja palët dita e sotme, këshilla që do marrim nga Olti. Pastaj në fund të programit do të kemi miqtan të ProCredit Bank, të cilët kanë zhvilluar një tjetër aktivitet sensibilizues edhe në shërbim të komunitetit. Në fakt është shumë e rëndësishme që institucionet të tilla financiare të bashkohen me komunitetin e të sjellin e të mendojnë në fakt për më të mirën e mundshme për të gjitha palët, përfshirë këtu edhe vetë ata. Kështu që si çdo ditë tjetër dhe sot kemi shumë për t'ju treguar. Unë nuk po zgjatem më, por po shkoj te Florenca, e cila po më pret për të realizuar recetat e ditës së sotme. Florencë dashur, mirë mëngjes, si më jeti? Mirë Alban, mirë. Shëndetëre dhe raki. Po, po. Shumë mirë. Kam lënë pak... një xhezve aty, më e pak Alban. Çi kishë lënë këtë këtë xhezve këtu apo ha? Sepse kemi bërë pak çaj edhe e lash si për tavolinë. Çaji është. Mirëmëngjes Anvisa. Çaj dafine. Po, çaj dafine. Sa i. Duhet ta konsumojmë. Çajrat janë të shkëlqyer, janë shumë të mirë. Dhe nëse s'na besoni ne, besojni zevgjetës që çdo javë ju thot në këtë program që ore pini, pini se janë shumë të mira, realisht. Sot kemi dy receta shumë për shijet e mia shumë të mira. E para një herë është totalisht recetë vjeshtore, do ta quaj. Vjeshtore me gështenja. Sa të mira që janë ato gështenja. Mos më thuaj, aman. Mos nuk më thuaj. I thot njeri jo. Jo, absolut. Nuk besoj që ka njeri që i thot gështenjave jo. Dhe unë jo, nuk diskutohet, por përveç kësaj më pëlqeu fakti që është, pse quajta unë një recetë vjeshtore, pra një recetë vjeshte, janë gështenjat, është mjalti, janë arat, që realisht janë kombinimi shkëlqyer. Çfarë do të bëjmë? Do të bëjmë një kek me gështenja, i sjellë në një formë të veçantë. Mënyra e përgatitjes as gjë tjetër, sepse përbërësit zakonisht për kekun aty janë sheqeri, vaj, mielli, qumshi, këto janë përbërësit kryesor. Po. Unë kam shtuar gështenja, tarat edhe çokoladat dhe bukën e thërmuar të cilat do t'i ndërtoj bashk në një lloj brumi dhe do t'a kombinoj me brumin e kekut. Okej, po. Sepse realisht mua mbori po shtypje fakti që ti kishe vendosur edhe bukën e thërmuar, po. Që nuk është shumë e dëgjuar në përkek. Pra, për kek. Po. Do të thonë është mielli, janë gjithë elementet të tjerë, po buka e thërmuar. Po. Është interesante. Okej. Okay. Shumë interesante. Do t'japim grafikën fillimisht, pastaj do vazhdojmë me punën. Fatmirësisht sot me sa shoh edhe nga ora jemi mirë me kohën, keku sigurisht që bëhet. Po normali që ta zhurm që bëm ne që ta mbyll te Edi Oga, ai sa për një moment mendova që mos ja ndërprem fjalën edhe normalisht ishte shumë e rëndësishme. Tani më jepni grafikën ju lutam. Përbërësit e kekut me gështenja që sot Florenca kanë plan ta realizoj këtu në studio, bashkë me mua. Atëherë, për të realizuar kekun me gështenja, ju duhet 250 g miell, 2 kokra vezë, 100 g sheqer, 80 ml qumësht, 50 ml vaj gatimi, pra vaj vegetal, 50 g copa çokolate, 500 g gështenja të pjekura, 100 g mjalt, 100 g arra, buk e thërmuar, një lukë sheqer, vanilje dhe fryrës. Tani çfarë ndodhë, se ne 500 g nuk janë këtu. Jo, janë 500 g të blera, pastaj gjatë pjekjes, ato firojnë.
Jo, firojnë, e diun atë fund, ka tjekjes? Jo, vetëm për të ngrënë, po dalin të prishura, dalin me ndonjë krim brënda, i qëtë lëkura. Jo, po, në recetë, anë ne do të ahurim, sepse në recetë, logikisht, ne nuk duhet të vëmë se sa e blejmë në trek, po duhet të vëmë sa duhen për recetën. Kështu që duhen, kaq 500 apo ne e kemi ullur? Jo, nuk janë 500, jo, nuk, e di që janë, është evidente që janë 500, janë më pak, po mund të bëhet dhe më shumë? Pa tjetër. Mund të shtojmë shien? Pa tjetër, absolutisht nuk i bëndë. Du du t'jendi ku të... Mënyrën se si do bëhet keku. Oke, këtu t'jendë, kam përshtypje nuk... 300 gram. 300 gram. 300 gram. 300 gram janë tu. 300 gram. Kështu që e realizojmë me 300 gram. Ju mund t'i bëne edhe 500. Ne recetën që ju pate kemi standardin e realizimit të kësaj recete, pra, kështu që përbërësit janë këto. E fillojmë? Pa, pa, pa. Atere, marim dy kokrat e vezve. Do t'i rajmë si zakonisht. Dy vez. I rajmë, i hedhim sheqerin. Mund të bëhet me sheqer kafë, për shumë kjo recetë? Po, bëhet, por nuk dua që t'i ndryshoj ngjyra, sepse sheqeri kafë jep një ngjyrë pak më të errët. Okej, e drejtë. Po, më falë, edhe një pyetje tjetër. Në vend të sheqerit, për shembull, mund të hedhim sheqer pluhur dhe është më kollaj për të shkruar? Jo. Jo. Jo, sepse do të ndryshojmë pastaj edhe sasinë. Ah, okay. Po. Në rregull. Është mirë, më falë. Jam disa gjëra që jo, jo, prandaj pyes, pra, pyes sepse kjo do tani dikush që është duke na ndjekur, për shembull, thot Alban. Dhe Florenca. Po, nuk kam sheqer kështu, kam sheqer pluhur. Po, ose më shumë për gështenjat e kam. Janë një gështrejnë për të drejtë gështenjat të të dhe ti bëj kek, po pse? Gështenjat do i marrësh, do i marrësh. Bëj kek se kombinohet mirë. Po. Sidomos të këfëmijet njerë, fëmijet nuk para i duan, po jo të gjithë. Pra nuk janë të mësuar me këtë produkt. Dhe kjo është një formë e mirë që ta konsumojnë. Pas kam gjithë shtrejnë, më të shekeri, do t'i hedhim vajin tani. Hodhëm vezët, hodhëm shekerin, do hedhim vajin. Po. I rrahi mirë që të bëhet kremoze. Hedhim qumshtin. Po. Hedhim qumshin, do hedhim fryrsin dhe vaniljen e kemi këtu. Të dyja bashkë? Të dyja bashkë. Okej, mi jep mua këtu. Jo, e nga Tarova, Alban. Aty ishte sheqeri pluhur, këtu është fryrsi. E mirë, i qik më ëmbël. Po, se e kam fytyrën njësoj. Sheqeri pluhur, për çfarë na duaj? Për këtë pjesë? Jo, jo, na duaj për bashkimin e produkteve të pita. E shtoj, nuk ka gjë. Ska gjë, kemi sheqer pluhur, sa të duash. Një lugë ishte. Një lugë ishte dhe shtojmë avash-avash, sheqerin pluhur. Po. Ma jo, pasi që e mbëlsirë është, kek është. Tani na duhet hedhim mjellin. Mjellin avash-avash, qa keni ju? Do t'jap një kokër gështenjë? Jo, harroje. Nuk i lash asun, e jerdhëm vërdal tasit me gështenjat pjekura, nuk i lash asun. Qa janë ato? Doni të ndrësho, ua, ka fillu trektia, e dini që ka filluar trektia këtu në studio? Kameramanët tani në këmbim të një, ka nartë gjithë të armatosur me produkte, në këmbim të një gështenje, një pako biskota. Jo, janë më të shtrejnëta. Ka batu 3.000 lekilja e gështenjave. Duhet të jenë shumë të mirë, cilësore. Është pak recetë, për shkak të qmimit të gështenjave, mund të quhet pak e shtrejnë. Po, më falë, Ermali. Ermali është gjithë poni kujdeshëm që të më... Korrigjoj që t'jemi sakt, ku i pethët 3.000 lek se janë 6.000 lek. Këtë drejt, ashtu është. Janë ullur, janë ullur. Kanë qënë, për janë ullur tani. 3.500 janë. 3.500 janë, vërte? 300 janë. Ermal, ka rënë qmimi gështenjave? Vetëm ato që vinë nga jashtë, ato janë 4.500, 5.000. Po këto të vëndit... 7.000 që në kanë greket. Po ato nuk hajnë. Po, oke. Jo, normalisht nuk ka hajnë, të ngecet në vëndë, ta plesht ma t'milek, nuk shko poshtë. Ato janë gjigandet, unë se kuptoj si mund bëhet gështenja që e madhe. Moj le të bëhet shtë doj, po ta plesht ma t'milek, ku nuk ka, nuk e pranon fyti, dhe t'bose, nuk e dua, nuk e dua. Brumi u bëja, ky është brumi. Po.
kishim marr pak më tepër miell, tani do duhet. Ja pra, është janë për masa që unë thash në fillim. Tani do ta afroj përbërësit e tjerë. Po. Të cilët ndërkohë që unë lexoj edhe një herë grafikun, ti mund të marrësh pak si quhet, si çka ka emrin, sheqerin plur, ha, s'po më vinte. Atëherë, 250 gram miell, 2 kokra vezë, 100 gram sheqer. Ju duhet gjithashtu përveç kësaj 80 ml qumësht, ju duhet 50 ml vaj gatimi. Gjithashtu, përveç këtyre, ju duhen edhe 50 gram copa çokolate, 500 gram gështenja të pjekura, 100 gram mjalt, 100 gram ara, bukë thërmuar, një lukë sheqer, vanilje dhe fryrës. Ky është, ose më sakt, kjo është receta standarde e kekut të gështenja. Ne këtu në studio i kemi ullur pak sa, sepse është edhe formati tavës, edhe nuk duam që ta bëjmë shumë madhe, që edhe të nagatuhet, të përfundojnë. Vetëm gështenjat Alban kemi ullur pak. Po, sasinë e gështenjave. Cilin plur, ja pra e mora. A, ja ty. Po, po që kësi që më pak se më të... Po mjellin. Jo, dhe të mjellin. Këshë marrë më shumë aty. Jo. O, zosë, do të më gjej aty. Jo, s'ka. Mirë, do hev gështenjat Alban këtu, do lej vetëm disa kokrat bukra që të bëjmë atë dekori në fund. Kokrat bukra ka Tirana. Bëhen gështenjat të janë? Jo, jo, nuk e pesë. Atëhere, gështenjat që kemi këtu, daj. O, gështenjat e Tiranës janë shumë të ëmbla. Ke, ka... Tani, të lutem. Po. Gështenja, mos po fol, për të ëmbla dhe të mira, vetëm... si gështenja e Tropojës nuk ka. Pastaj, po, mund të ketë përdal. Jo, mërë jo, gështenjat e Kodrës Elitës janë speciale, qartu thua ti? Ato janë speciale. Albani janë speciale. Nuk janë më të mira se gështenjat e Tropojës. Po kushta i ke provuar? Po sigurisht i kam provuar. Kur? Unë jam rrit me gështenjat e Tropojës. Jo, jo, tonat i ke provuar. Kam provuar, mos e këtu vërdalë, kemi pasë po, gjitha, kemi provuar. Ska si gështenjat Tropojane. Jo. Mbroje se rritën tënde sa të duash. Jo, mërë, po i ka shumë të mira. A, oke. Okay. Da pyta të kameramanin atje. Pyta. Qur kam ato, nuk di gjë. Po, si si ja bën ai kështu. Po, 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 po. Një vend i cili konkuron, po këtë duhet ta pranoj. Do ta pranoj se kam qenë vetë, kam provuar, i kam parë, që konkuron gështenjën tropojane, është gështenja reqit. Po mirë, po ato aty aty janë në një. Jo, jo nuk janë aty. Vend flan. Jo, më nuk flen një vend. Koka një nga këmbët. Po, hajde. Po mirë, po është tjetër gjë të flesh nga koka, tjetër gjë nga këmbët. Të hedhim një çik mjaltin si për gështenjave. Po, mjalt gështenjash është. Ë? Është mjalt. Jo, është mjalt të lulesh. Lulesh. Po. Urdhëro, Alba. Jo, që të talpi? Jo, jo, vëre atje. Po, nuk ka si kështë një antropojane, është botërisht të njohur. Ajo është, që kështë një është kjo? Ka një lëvoshk. Jo, mi se s'ka gjë. Mos e ha. Nuk e ha. Po hedhim sheqerin plur. Po hedhim... Kështë një selite, thot. Uj, hodhe. Tani i hidhet kjo, a? Po. A, selita mund tjetë një orë për plonës, po, oke, jam dakord me këtë pjesën. Të plonës i selitas mund tjetë i mirë. Selita ka një natyrë parajse mundial, për të gjitha. Po ujnë ja kanë marë, ja ka marë ku qedra. Ja ka marë ku qedra ujnë. A lërë, jo, s'ka gjë, se ka edhe për Bovila, pra e furnizon gjithë Tiranën. Florenza, mos ta për gropën. Qke? Ju bëftë mirë qaj që ju duke pirë në këto momente bashkë me mua. Po, të bëftë mirë qaj dafines është i mrekullueshëm. Po, ne të kësjeti dafines, që si ka, pini qaj. Hapë rrugët e frymarrjes. Atëhere, po. Duhet ena ku do bëj këtë kekun. Kisha bërë dy enë, një të madhe, një të vogël. Që janë dy enët? Mendova që ta bëj kekun, te madhja, por them do ta bëj ke e vogla. Okej, okay. Ja ku këtheve të rrugët e ajo që thashu në fillim? Ke kemi shkurtuar gjërat. Do ta bëj ke vogla sepse dua që të ketë nivel të lartësohet. Të jetë të lartësohet. Po. Të jetë bufalaq. Atëherë, këtu. Do ndim nga unë? Jo. Tani më duhet vetëm shpatula që të marr gjysmën e këtij brumit. Edhe këtë mund të ma largosh Alban. Po. Faleminderit. Do ta hedh. Do ndim. Jo, gjysmën e këtij. Brumit do ta hedh këtu. Ja. A pse do e bësh kështu gjysma gjysma? Ja. Shumë mirë do bësh. Do pëlqej. Pak do lë për sipër. Ta nivelojmë këtë këtu. Bëjnë jam visa këto ëmbëlsira se janë të mira edhe ju bëjnë që pjestarët e familjes ta kenë mëndjen të kthejnë në shpi të hajnë ushqimet mira, jo të hajnë jashtë.
E dha mesazhin. Shtojmë tani dhe... Dhe masën e dytë që bëm. Të gjithë masën, po, të gjithë, të gjithë. Me gështenja. Po, me gështenja, me çokoladë, me mjaltë, me bukën e thërmuar, me sheqerin pluhur. Çfarë kanë ata djemt? Asgjë, po ju shkon goja lëngë dhe nuk kanë faj. Çfarë? Çfarë ishte? Gështinja të rrugës Elbasanit. Ka gështinja në rrugën Elbasanit? O më seriosisht e kanë këta? Tani do t'i hedhi pjesën tjetër. Të brumit. Të brumit. Ndojmi ta shpërndajmë në mënyrë të... Një traqme? Po, të barabartë. Tani të më falin Andisa që e kthej tasin këshu, por është mënyra më praktike që unë të përdor hedhjen e brumit. Bë mirë që zgjodhë menën më të vogël. Më mirë, se ja shikoja si ju bë, është fix. Po. E qësa duhet. Maj, besote për masat e mija, besote këto gjysë lykë që kam unë në sy. Se me këto gjysë lykë i ka me meter, unë, por nuk i shefti. Kam këshu për masat, metrat, janë këshu elektronike. Dhe jo, edhe mbulohet, më thënë, është edhe proces shumë i mirë këj. Prandaj e bëra me kaq kujdes, që të ketë në gjithë si përfaqe. E shof që kërkon të më ndimosh të më mbash tasin. Po mundohem, po ti nuk e qeftë të ndimojnë. Jo, kushta. Unë rëthem gjithmona, atë më mbash. Ja, tani po të lejojo. Po që po lejojnë, ti po e mbanë vetë. Në regullë atë banë, tani do të bëjt pak shumë. Okej. Dhe e heqim... No... Ja. Perfekt. Mua më pëlqen. Që? Që u bë kështu, më pëlqen. Aha. Ja. Shumë mirë. Po këto? Ato në fund, kur të dali. A, i kemi për servirje këto? Po. Oho, oke, shumë mirë. E po mirë atër, pra, normale. Në regull atër. Kështu që, kjo ka qënë dhe keku... Sa do kjo keku të bëhet? Bëhet shpejto, Alban. Bëhet shpejto. 30 minuta i kemi? Nga kjo moment që kemi, që flasim tani, po, i kemi 30 minuta. Oke. Kështu që e vendosim në fur dhe bëjmë edhe njëherë një rezume. Pa tjetër. Të gjithë shka, apo, bo, që nga këto unazat. E, mos jeti kësuar. Nuk më hecën mirë me këto unazat. Njëherë ka ndodhur. Njëherë mi afton. Njëherë ka ndodhur, Alban. Në sa gradë të alëm Florenca? Në 180. Oke. E lëm në 180 gradë, e vendosim kekun ton me gështenja. Tani, për para se ne të shkojmë tek Top Shop, apo shkojmë tek Top Shop, sepse në fund fundit, unë, dhe ja parë që mbije telefoni live, së përkishtë rënë asë njerë, po thoja prapë që praktikisht ne do të shkojmë tani për para ofertën e radhës nga Top Shop. Pasaj, kur të rikthehemi, do të bëjmë një rezume edhe njëherë të recetës që bëmë me Florencën, dhe me njëherë më pas, do të bëjmë një tjetër recetë. Është shumë e mirë, dhe ajo. Keli thaj mamba jaldi në Tiganë, s'ka lidhje. Patëlxhanin ka përbashkët dhe vetëm kaq. Patëlxhani ka 1 milion forma për të bërë. E vërtet është. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.